Në një kohë kur e gjithë vëmendja e opinionit publik është e përqendruar në ecurinë e Shqipërisë për statusin e vendit kandidat në fund qershorit, Konfederata Sindikale në Shkodër në bashkëpunim me Fondacionin Friedrich Ebert kanë mbledhur në një tryezë të përbashkët autorët kryesor të shoqërisë civile dhe organizatave sindikale për të diskutuar për çështjet ligjore dhe administrative për parafrimin e tyre me përvojën europiane. Në një intervistë për mediat, kryetari i Konfederatës Sindikale, Fatmir Smaili, ka deklaruar se ky takim synon që të shkëmbehen eksperiencat europiane drejt sindikalizmit në Shqipëri. Me hyrën në Bashkimin Evropian, deri tash ne kemi fituar vetëm një rreth 2 6-7 kolona që ka, ne mund të fitojmë nga gjitha kolonat, pa mund të fitojmë një impakt të mjaft fuqishëm ekonomik edhe këtë. Pavarësisht se kjo do të jetë hapas hapi deri në plus problemi është I Bashkimit Evropian dhe sindikatat. Kuptohet që Bashkimi Evropian ka një strukturë të vetën, që quhet struktura sociale, ku janë pjesë edhe sindikatat. Në këtë këndvështrim, trajnuesja që është një trajnuese që vjen nga Bashkimi Evropian, po që është shqiptare, dhe që vjen hapas afat për këtë tëmnim, zbashku me zonjën Subashi që është drejtore e studimit sindikale dhe njëkohësisht e trajnimit sindikale, që të dyja pikrisht spjegojnë këto elementat që janë të mostoshëm. Marën pjesë gjithë kryetarët e sindikatave, kryetarët kryesorë, kuptohet se Konfederata ka 300 organizata, kryetarët kryesorë të degve, të arsimit, të shëndetësisë, të sektorve të bujqësisë, ushqimit, ndërtimit e të gjithë sindikatave tjera. Gjatë kësaj bisede, fokusi kryesor ka qenë pikrisht ai legjislacionit, financave publike, por edhe zbatimit vendimeve sindikaliste sa I takon sigurisë në punë të punonjësve dhe të drejtave të punëtorve, të cilat shpeshherë kanë qenë në qendër të kritikave.